Tahir i kërkon të shpallet non grata djali i George Sorosit, punoj hapur për shkëmbimin e territoreve të Kosovës. Ish kryen negociatoria e Kosovës në dialogun me Serbin, Edita Tahiri, i ka cilësuar lojrat rrezikshme takimet e Aleksandar Soros, djali i George Sorosit, me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti si dhe me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Përmes një postimi në Facebook ajo shkruan se Kosova duhet të shpallë non grata djalin e Sorosit, i cili sipas saj punoj hapur për shkëmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Edi Rama në Beograd, djali i Sorosit pardje në Prishtinë. Lojrat rrezikshme. A ka kusht ta ndalë Ramën dhe a ka kusht ta shpallë person non grata djalin e Sorosit që hapur punoi për shkëmbimin e territoreve, ka shkruar Tahiri në Facebook.